Bot. És un domingo. Я не обратно включил на без заспича, по местам мы могли ту и вес стал заспича, что касалитин, что я на милу по попросу. Это там фигунга и пара, кто как пропонду, да не кату, что там лицелу и не то донатор. Как шудиант по бошке, что сбор носа, а? Я не стекапа. Че кто не начал, да не то фисты не толчис, че им тут и ремесла. Оп, я посадар кюре. Кьо гада чпя мэ мир, пки расти мэ... Në vëtër, shu ka qenë kërë i gjithëm ditë në tërmetit. Se rabile së tjerë. Se e mrava. Se e mrava ishte kjo këtu. Zotë në shpite ka zënë shpia, a që është i paralizuar, ka zënë shpia në në qatëti. Në gjithë të njësë të qatë të tërmetit. Si jeni mi? Së bëne? Së duke në? Si jeni? Mi? Një mjë, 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 Mirë se në herë e Kryeministër, aje buri fort, aje mirë. Mirë, në katunarët të marë. Nuk e gjinë, nuk e gjinë pas shërëzorë një përsa. Në marë. Ujëm bëmë e fjetë të i kësi. Si u të qove në pomë? Me gjithë stafin të. O, ku e di? E në kesh jetë gjatë të lumë. Se të ke bëmë mund të ti, mund asë më të shërëzorë. Pa zotë i juve, ju është për bletë. Zotin mëllë, ju është për bletë juve. Gjallë, si e? Ja, ba, ja. Do të rejtë në komë të njështë. Jam bo me bletë, në shtimë. Ta e zhikë se në përmërimi në shtimë bo me bletë. Po ullu, po ullu, ullu. Ja, ja, do të rejtë fikë, do të rejtë fikë, si. Do të qëmë në komë? Jo, jo, dorën së më së të jo, atë të lejë, dorën më. Si e jo, si e i Të lutën, do më bosh në dhere ullu të lutën. Sefer, ullu, ullu se do putemi me karotës. Hajde, rosh. Nusë e shpis. Hajde, të bojë mu shoferi jote. Hajde. Hajde, mdemu të bojë mu shoferi jote. I bete që që nusë e shpis, nusë e shpis. Ti nuk je kundër që ta hapi nusë e shpinë, ha? Jo, jo, kundë, ku jëmë kundër, për nusë e nusë e është më ngri. Je i mokë. I nusë është më ngritë, e në thotë këtë nusë më ngritë, i ka parët në shukë jo. Po, tina e një minën. Hape dërën të shi. Bismillah, fuj. Bismillah. Elhamdulillah. Në kom e djafë. Ha? A, shko. Hajde të shi. Ku e kemi atë? Ku e kemi? Ullu më ullu, ullu më se ferë. Ullu më rla, ullu që a këti. Apo s'ke besim të shoferi, ja? Ajo, është qëko. Jo, unë patent nuk kom, po timon kom. Hajde. Hajde, kjo është të shërë tia, ti kom të zjetë unë shërë vjetër, mu? Që vjetë të zjetë në djerë gjë më tonë? Po e një kom të zjetë. Do rinë bashkën po, unë po një këtu. Një ka të kështë. Të gjithë të në ushtalare dhe puntare në inxinjera. E shtatin të përshën shokë të ullë. Hajde, mos më lofë, mos më lofë. Ku janë të tjerë, ullën i ku janë? Në qëllim, ha? Një me kështu kështu. Po hezje pra, mund ka arë kërëtar i qeverisë, të një, të një, ju rinjë për razër. Hezje këtu. I takova, dhe i takova. I takova, i takova. Po me hezje përshë. Ti shkine këtë mushme me mëllësina së ke këto. Po këto, bashkë me mëllësina, shpi është bërë shëqerë komplet është. Nuk ka, me të disin, të disin. Nuk të në pa një herë,
që këtë shpi. Sa disi, nuk kanë parë. Kryetare, kemi gjithë atë ditën e tërmetit parë, ka qenë krevati më të më Kështu kam gjami këtu, në dhe drita, garrumë. Si ato, garrumë? E, garrumë, se si kja. Po kështu garrumë si kje pas dhe njerë drita, dhe? Tu e! Ku ka... Me i fyti i pashene, i dirishë një javë, se s'kinë që më të kjo. Më përqeve shumë nga, të drijat nga rrumull. Ja, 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 Po jo më e kom një gjuhë garrumë, kom një gjuhë dhe dritat, po dritat garrumë, si në gjaminu e isha një gjuhë. Jo, jo, si në gjamin garrumë, i ke këtu. Po, pra, po, po. Në një svet e zotit e para, e dytë e jeti. Po, shë më stafi. Se ka thonë për... Ullu, ullu, ullu. Ka thonë për një me më një me zetë, di një qeveri se kom për unë. Këtë rakine kemi, nga kemi këtë rakine, kemi të tu rakine. E, shiko, rakine, jo, jo, s'ka, s'ka. Se ne katunat të tjernës nuk jemi mirë për rakine. S'ka, pa ka pu kraba e me skuterra. Sa ja nuk se kje që një shpinë këtu, on pri skuterve, e me një krabe. E ku të të Ne, ne kemi shumë gjonat mija, por akim se kemi të mija. Nuk e kemi gjithë, nuk o shoqe mija. Shoqe mija nuk o, rakila. E në dahoni nuk o shoqe mija. E, por nuk e bëjmë mirë në këtu në Tiranë. E bëjmë ato tia dhe ne nga skrapari, nga përmeti, nga... Pa mija, pa mija nishtë. Korqa, ka... Pa, pra, pa, ata janë... Me gjitha të ne do e pim këte, urno, do e pim një gëzuar dhe bëjmë. Apo ti spiti. Si, apo spiti? Jo, jo, muna e... Se shumë, unë lezoj e le pipën e në kuroni, po unë e në akin e pi. Qiko, qiko, ure, që që ka pru zotin më qi sa. E të hes marë e mirë jetë, dretimi që dhejës, e ne... Rofsh, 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 Ne ta vejmë. Këto janë do Coca-Cola, në mytën me këto. Qa rakinë? Si shë rakinë? Zene! Po s'ta dha shë rakinë se s'desha me të ngatru me gjaminë. Bire e qik letrën. Nuk e bire. E më në këtu këtë dhe me rakinë. Jo, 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 nuk le është. Ajo është longu i shejtonit në gjaminë. Le e dhe. Po, po, po. Ja tjë. Po pra se garumë një dritave atje. Garumë, garumë. Ej, me, ej, me, për si të e qoj hemi, që Surrelli ka nomin e emnin për Surrelli. Surrelli, në mund Surrelli rrimë sigur rrimë. Surrelli rrimë sigur rrimë. Në qeveri, për mimë në qeveri. Që këtë di se ka shko, e se të rrejti, një të erë dhe ti. Srinë Surrelli, në qeveri punojë, më më Surrelli shkoj. Një gjo, e di se o më abedi këto të qytetit nuk, u më mje këtu, në katon. Mërë hape. Pa komi qumë, komi qumë qumë, do vabër beka i zëndje të tjeronë. Ta shumë në hajmë të zëmë, si o tjeronë, në katonë. Sa më tjeronë të nëjë, në katonë vishë jenë. Fiks për? Pa mi, pa i nuk o kërtarë që virje. Po janë ca që nga katoni kanë anë tjeronë gjohë me punu, asë punojnë, asë i lejnë tjetë me flejnë gjumë, se ham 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 gjithë notën për televizor. E ti tjeta? Që që më mirë ne punojmë në Tiranë, Kur Ersina shkojmë këtu, nuk shohim fare televizor, lajme, debate, sport, libra, muzik, kalamojt, të nejmi rregu, e ti? Pa, që të jeti ka 7 kismete, a një shi hiku për i nesh këtu, a që të jetë, këtu është një. Ka të letë gjumë po, që të raha, pa, pa, a të po. Marrojt? A që, se nuk ka me ajrin, nuk ka me ajrin, e pasë, Nuk ka me qëtësi, qëtësi, se të lagu në shqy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 
shokun e vet nga qyteti, shkun me pa, shkun kishte von kyca, dele ca, lop atje. E në ai shoku vet nga qyteti pa delen tha, "Ç'a është ky qen?" Sifte delen. Kurse ky jemi një gjithë lloje deleve, gjithë lloje lopëve, gjithë lloje pulave. Ai pi. Ai u që hecen, ai pi.
Ai, që më lidhë aty në televizor, ai është hen. Ja, shiko, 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 pa kaloj tre gue, ujti, hullje jo, këndo tre gue, hezën e, tije. A ma njeri ke tre gure dhe ty? Njeri ke tre gure aty në tavolin, edhe një gurnesh aty, e të bëjnë, e rrallojnë ujnë mrejnë avinë në tjetë. Ai, hullje jo, nuk pi. Ma kaloj tre gure tije, që hezën. Maroj, maroj, tre gure, ke drejt. Në bëkë fondë, a të gjelbo djetarë. Të shëve e me të këtë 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 këtë. A rejnë a jo, vëtë e të jo, unë e jëmë të këtë. Ne nuk kemi punë, nuk është detyra jonë të ashtë me e mi janë të vërtita janë rejnë. Detyra jonë është... Punojmë. Ti menojmë të gjona me zemër. A jo, punë. Se menja të nga dronë e jë, me zemër. Jo për herë, për herë. Po tha zemëra që kaloj tre gurë pijet, pijet. Se menja fillon. Jo po e atë guri, jo po se këtë... Se pas të halle, të halle që ke ti... Për shpin të atë e thonë, që s'kom qenë. Qa thonë për shpin të? Shpin të me, shpin të atë e thonë. Qa thonë, qa s'thonë, po, qa thonë. Po, e ka bo si bunker, kështu thonë. Për lërgë, kom pa u lërgë. I ke pak e lërgë? Po, nga anë nga qelmerie, se kom të me juno, mi qoshë që. Dhe me brejgë, shpa nëllë, për shenë. E dim se thonë bunker ta, se ta, një një se këta shpiti duhen me këshu, i duhen me kolona si ato të Greqis lasht, i duhen me pesh që janë aty kjo bori, janë ato me skulptura me luan, me elefant, pasaj i duhen të ven, i veni, ke pak unë popur veni në brëto tavane, i duhen me lule, me alqi, me tjira, se ju duhet vetja si ku janë. Unë ja, unë kam boj mura, di? Kam o bori mrena, Mos më fal për shprehjen, mos i vjen, mos më haj, hajvon fal për shprehjen, kam një gjithë kohën. Kush i thot kush thot për veten unë jam hajvon është më i zgjuti. Ta dish. Kush i thot vetë hajvon, ai është më i zgjuti, mos më fal më kështu se ja. Po jo më si ditë. Ai ti më bash, kom të thon. Thon çok, thon çok. Ka shkuar. Ky ministri thon, "Sëmit, ende ka thonë ja diçunë." O çuna ka hundë. Ka se të fideti, për të ujë pra ka pështarë. Që nuk në hujë? Për në hujë me pra këto rinu me këta, e në ujë shumë dhe bëjnë hujë. Me hujë e kom. He? Me hujë e kom. Bravo, i ke gjitha informacionet. A i kom. Me hujë. A i? Po. Po. I fje. Ka përshnet të tërë, moment që e këthit falja, që sa tërëma tërë. Si ke tërgu të tërë? Rëbjë fje. Sa jam tërëm ta. E në brigadjeri këtu dhe na. O kërë ministrë. Pse e thë shu ka Mjero, mjero kjo pas ka më të jetë, më të jetë serur. Kjo, pa, që më thani qumë më këtë qumë i qumë. Pa, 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 e, ashtë, si sa, pa, kulturë tjetër, e, pa, pa. Jo, e, ko kejbë, o kejbë, o kejbë, ko mre kejbë. Kjo, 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 me lloj-lloj xhagajdurësh aty, që t'hik në menja. Ane thonë here on, gogol, doli, gogoli. Ane më falë mu për shpërënti. Si e bërë në tina. Nuk jam aqë i sa duke në televizor, nuk jam aqë i mirë sa duke më shumë. Shiko, shiko, e ti di se saj mirë jeri që i kritë bëhe. Po, shiko. Si e dalove bërë në lanë për pak kodzi më janë e kërësarë bashkije këtje. E dalove bërë në lanë këtë në momentë të tjera ona këtë në të të Po për këtë, po unë jam për të e më bërë të gjithë mërë menja. A mërë të menja gjithë më shifë që mu lakurish? Jo. Në pe, që o kjo punë të shifë, me të mija dhe me të shijet. Që ke i modë fare. Kërë jam i modë u mërë? Do vi unë që jam rrët pa. Se sot kemë një jo, se sot kemë jarë, do vi do i ditë bëjmë që mua betë më gjatë bashkë. Se të shokën. Dhe dhe finote. Do vi, notën do ti. Nota gjatë nështë. E kur dhe dhe ditën që për e së hatën e në të të këtë nëjë këtë një. Në i ditë është mua betë. Mu se përmaj tre kalemaj, ti ma të tre milion. E në dhe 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 Një të thotë shumë i tjetë të thotë shumë, e në më në këmë, sale, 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 e në sale i që vërë, ka që pusë, e raja, që së rritë televizoru. O e përta, kush në më të rrëpë si ju jo më? Që a ty që në në të duke në në të rrëpë, pëse profeti, profeti jo më? Në si jo më profeti? Ja, nuk je, pa e zedhen që ti, pari, je,
Zeden, je. Diktum, no? Një ti, të kemë, je zeden, nuk të demë i profi. E në mund të më hitë. Mos të e rëndot. Sallë Allah, këllë. Jo, jo, e kom një kjo, si këndë një ti. Po, e kom një. I marë bësë të fejë. Keveria, keveria, pa, jo, të gjëllë, unë profesor dhe sistemë të nëmi keveria, e rëndë e fjerë, kene brigadieri, këtu ke na. Nuk shumë folë që shumë, si po poni më këtarë. Brigadieri jo, se brigadieri e ka porën e modhe shumë pa të përshprejnë. Brigadieri... O, sa që mu paske botha, këky, që mu paske botha si për gërëri mëllëfa, e në i dashke djesat i të dishe, se e te, e ne, u borë jetë rioni sekonde e vegetarikën e vegetarikën e vegetarikën. Sekonde, se rasha në ngujtë. Po, e i herë tjene luli, Të kënë milan të, dy kënë milan të i bërqisë të këti, dhe kjala. Shika kështu, tha, këj, shkoj të fare. Tha, në qovë se jënë të vërteta gjithë fjallët e tuja, tha, unë në një nëshim sekundë, tha, Abdurheqen. Pa ti, tha, e, Befmerqen, qa hikoj, luli zimbarë. Kom qekë këndër shtani, jeti forë. Për më të forë se vetë në ndu, dhe shmi ndu, më të forë, më të në ndu. Që të njeri, jo, më, jo, për të rëgjë dhe. Si shkollet ti ke sërbi dy herë, me kanë dy herë, ke sërbi ti dy herë. E në shkuj si molla, e të të një mëllë, dhe si molla, e për si molla, dy herë. Dy herë, këm pa më mëzohë. A, në që ose rejtë mëzohë, ti shkëmë. Nuk rejë. E në ke sërbi, ke sërbi. Ska shku njeri këson, që të famë ti, ke veritare, ti një zërë ka paskullë, një vejë mund t'i dhe, ka po dhe me t'i një t'i. Pa, këson, së kam. Sefer, du me bolje që t'ma betë në qi? A, në jonë i përbinisë, nuk me bërë. Jo, është i jimë, është i jimë, se ka është ti mu. E, be, jadha zoti fëqime, e në bërë i fësim, e ne, kjo është i jimë, jaj oti. Jo, të hansë përshemë, të bëjmë lafë, në hanë himi. Se, përrimë shtimë. Pa imi kom shimë shkafë. Kushka me 20 milionë? Ne imi frëtë pramonë se dinë atë. Ne imi 20 milionë. Ne imi bashkë kom shimë. A imi bashkë kom shimë, pa jo? Nuk ne e të prasë si, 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 nuk ne e të prasë si. A sa buja ta kusha pyta. Sa fërte du unë të... Po e di unë ti e njeve ti kusha pyta. E bosi unë në jere kur më... Qiko, fjallë vërtetë dhe një një këtu. Në jere mu kur më acaroj, që më pengojnë i themë ku puno kë. Unë e di ku puno, edhe ti dhe kusha kë. Ta që aji... Deshme mor fjallë. E qoj të e njën në dhe. Do javë shqallë në ti e qika, po e s'ka me fjallë. E qoj të e njën në mëllinë, dhe në marabit së vitë, në vend babës. Se babës fi këtë një shkoj këtë. E në një dhe ditë, zetë ditë e saote, se si e për të nejtë e dhe. E ti i të unë, a ke qenë marabit së vitë dhe? Po. Se e këmë të jam murinë dhe. Nuk di idiota!
Hamë, a je lëmë një pa jo? Po lëmë, që si si lëmë, a je bukë me bëna. Fëmë tri që o pëtë, pa një më hanë lëmë. Lëmë në shqitë, sa për leva 30 mita. Gjo për lejtë lëmë atëherë, 30 mita. Ajo lëmë. 30 mita. Po këtë shumë të më shumë në bukë. E mita më bukë. Ja, nuk e kom një kanë vete. Që më e, kom një shkimin se në më po u kom tek pas të. O, zate mire, shkatroj lomi. Pas të përgjë. Ani lomë dojtë. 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 Pjo që? Po! Po! Që në shërë më zonën që ishë. Që një babë në vetë. Qështë unë kom qënë. Kjo hoqë kjo? E kom qënë. Po kjo di hoqë kjo shaj. E në zdipla mu në Arabi Saudite kjo? Qiko. Unë jam, qiko, unë jam se të poqë. Në gjumë, në gjumë publike. Në unë jam kërë në prihe e gjithë. Qka di urë në shumë, njim ka. Ai tá sempre legal, tá? Aqui tá mangua, tem nesse choque de. A nunca, né? É vou na para, leia. Flasin sin hoje. Ah, é nem se sop. OK. Nem menos nada, você cat, você cat foi ela que eu não sei nada. Que legal. Que me querem. Você não viu nem nem café era. Para, chegou ele aqui. Porque ele me não tô pronto. Po mi, ma kjo duhet të ashoj e erën, se kjo këthejt nga fry e erën, gjithë mëroj dhe tjerë. Se dhe zbatohet unë i qeverisë mëre. Shikallë, se dhe të bëhet si thot qeverijën mëre. Jo si thot termina në mëmërë. E ka thonë vete, vini u qeverisë, e kom përë unë. Aji. Që, aji mëre, farë. Që thonë, e, së djetarë. Së djetarë, jo mërë bëhet që më të rritë. Po. Bini u qeveri... Leta flasi qik hoqja, se e mytë arroqë. A hoqja e... Nuk di nuk. Nuk di me kojë. Se mojë që shkatë atë, se të... Njështë të përkëtë dësëk, pas njështë të përkëtë dësëk. A, dhe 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 Së në disi, qënë të rinë, që rinë ka të në, që kësë kënë bërë. Nërë nuk e sërë, e në pa. Si më kësë një avë të më kërë, e nuk e sërë. Ska gjithë fare kë kërë. Mi pa i gërë u rritë e qikë, më më lëgë, pëse që dhe do alë kërë në më të kërë, asa i minisë të kërë. Pse, pa, më thëmë, më thëmë qërë të në në, e një kërë. Pse së prezentoni mu i u shorë, se ku njohë për hele parti e hele parti ka dhonë kënë asë në sëdim një. O në sëdim që, a në di jo, të më dje dy hajë, dy hele parti, për hele parti, për di se di a kërë. E në unë me në që qitë për në kësarë në qeverisë. Këta i qeverisë, që e ka, që ku me përë në ljomë. E me në pa i herë. E ka për unë zotë në mojë. E shumë, pra. E ka për unë temë. E në falitoj shumë. Vetë, se unë s'kom për në kërta komitetin një. Gjotë, gjotë. Për vetëm e brigadieri, për ne brigadieri... Brigadieri, maj forë, maj mosë të tu. Pa shasë e kam. Gjotë. Kam me të bjotë. Seferë, gjotë. Ne me si në ka ardi i kërta komunje. Jo më të di. Pa e thashtë më prapë të në shetë të më prapë. E, pa e thashtë më i heru. Ne, ne, në ka hardë, e ne kryta e komunës shpesh. E ne... E ne rjën dhe lijo, shpesh. Në s'kimi pa në hekshtu. E në lavdime e gjadës, e në karë kërë minisi, e në pa... që i minotu.
Po dikë më jam në gjithë në pa hetë në më. Ata që ti të në më. Ata që ti. O, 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 ma tregun këtë këtu shpinë që shpia pas ka qenë të me. Ajo... E vjetë. Ajo gjera. 600 vjetë. 600 vjetë. Si më të ja, 10 brizo. Ja 500. 10 brizo. Ja 500. 10 brizo. Se të feri ishtë në kërë. 10 brizo. Ka të pjesë. Ka të pjesë. Ty të ranë kohë gjitha. Jo, jo. Shiu, shiu, bilqe. Shiko, nuk e boni nga. E një të qimë dhe i vinjere se ka marë 15 në. Në vërë në të. Ram disa burë që njëri në tjetër. Ram burë, ne? Burë kanë rap, a i nuk i ka pak në minë, se nuk shikam, nuk shëfë. Nuk shëfë, nuk shëfë, nuk i ka pak në burë kanë rap. O, a i shikë, a i shikë ka më mirë se ne të gjithë. I ne, më të gjithë. A i shikë ka më mirë se ne që shofim që në nga të rohë, kjo që shofim, kujtojmë se shofim të gjitha. Ky shëfë që ku po... Afer fare shikon, për shumë. Jo, po i them ti, qunit katë. Po i them qunit se thot, baba thot nuk shpare shef mirë, i themu baba mund më të shofi mirë, kështu... Pastër. Pastër, po për të pa shif ka më shumë se ne të gjithë e thëmë. Jo, jo, e shiko. Po si... 10% më ka ngellë sy, 10% më ka ngellë stomaku, 10% më ka ndonë rëmë. Po. 10% më ka ndonë tomë. Po. Jo 10% jepa 10% ka ngellë. Por menje, ama menje atë zemra e 150%. Po shika dhe shikë pa... A, se ne mundi kemi 100% do tjera, po kemi deficit këto dyja. E shef që këtë arqeveri e pa në ka pru zotë në njëve. Paj, zotë në shef. E, që ishe... Që u jëmë besetarë. Unë besetë. E shef për qërqeveri e që kam i thejë, unë vëllaj kam të nëndikë, më shumë të gjithë. Komunitetit, muslimat, e në hikëm salam, ko e veni ma i një një, se dhjim, i dhjim një një. I dhjim venet, i dhjim venet, i dhjim kapirat, i dhjim. U sa, e ndër hoqa, pëse fëk, kështu që e ka të jeshtë, kështu që ka kujtari ko. Hajde ke lale këtu, hajde djerë vajtim të u bjene, po. Vetë në, vetë në, e në, më kofajem, priti, priti. A o kështë pëjtë në rrështë, kështë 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 në rrështë, në rrështë. Pëjtë sa në mërë në e figuj politikë, këse janë qënë në tonë, këse janë që sa në rrujnë edhe, sa da mjerë majtë, këse... E në kështë e ka i të notë, me zini, e që të pëjtë të parë, në Këta që shef ti të bravo të qodu si shodu. Kënë në shtajnë ka ardhi fort dhe i dhe qodrës. Aja nuk se që haket e. E kom kënë në shtajnë. Në kënë në shtajnë e duhet fort. Po, pa tjetër. Se ke kënë në shtajnë nusë? Se mësot, mësot. E ke nusë në kënë në se mësot? Po, po. Se është, se ka kënë gjetë, hariko, hariko, hariko. Unë e jam është kënë nusë. Ja këtu është, nusë, një po e ke nusë. Hajëm këtu afë! Tu jam, ja. Hani këtu ke këtoj qeveris me janë. A ty e ke, po? Sa sosi! O këtu, këtu në qa!
Unë jam shkolluar, unë jam mësuar, unë jam shtërbitur, unë jam... E trajnuar. Po, edhe gjithë, unë jam, unë di menagjuar, e kam që, menagjuar. Kanë këtë kur kanë, kur du një shtojnë vete e shumë, menagjim. Ta menagjojmë këtë. Ku merë. Fërë me jashtë shtetime, Alo. Po. Me jashtë shtetit me për këtu. A ju nuse ma shpingu e ta, kësë janë gjithë kërë. Ka bojë qune. Ka bojë qune. Tu është. Ja ku e ke përballë. Hajde këtu. Tash këtë ka bën nusja apo ka bën zoti? Si bëj? Tani me mozinë vetë bëj gjithë. Po dhe nusja ka merit këtu këtë. Edhe nusja ka merit. Ka vlerë. Po pra. Ka vlerë. Se mos e ka zgjedh nusën tatë për të bërë çun. Se Perënia ka zgjedh nusën tatë me bërë çun. Pra, do me thonë nusja e ka i vlerë. Kështë pa vlerë, unë për nalësojët e së në kërë. E nalësojët i, po atu ke menagjimi dhe futë e qikë. Pa njërë se për futë e se ka thonë dhe, zdinë me menagjuar tje, ba. A të thotë ty zdinë me menagjuar? E, që e, nëse nuk di, unë akongë, unë, di fjallë, se e jënë në zërë, dhe u kongë rëdhë dhe të kalemoj. A ti kur di pa mi... Ti më dhe të kalemoj, e të zdinë me menagjuar. Pasha di kur djejt për një muti të këzirë? Jo, e di, e ndoshta me ndonjë kërë. Hajde. Si kërë që ka bo dhjetë, do më thënë që se ka menagju do të që më bërë më pak. Kjo është ideja. Sa që që ti përse më thënë kjo? Menagjini. Kërëministër, faqim njerë. Pa të bëjtë, bëjtë dhe të kalëmoj, sa që ina. Flasë i qikë quni të që se. Kërëministër, faqim njerë të për respektin. Nuk njahet këj zëtën të një me madhë një në zëtë. Njëmen që në këtë dhonë. Në stafin e këti. Shumë faqim njerë. Ka Merita dhe Rioni, Bashkia dhe Rioni. Lej, mos ta ashtu, lej. Qiko, mos ka Merita për zote, në më përmine. Dijo, ti lidhu, ti lidhu me Rioni, unë jam i lidhë me këte. Ti me Rioni vazhdoni këto menagjimet. Ne, nuk e jemi me këte. Ne jemi këmë bërë. Edhe juve. Edhe ju që gjithë kohen, se ti si e po me gjumë akoma. Mos u do, lej, mos. Dhe jo, mos, dhe po me artë. Më në është të vishë. Në jo, të të kërkoj leje se do shkojmë këtë qatë tjerë, se kemi dhe qatë tjerë për të regullu në përshpia? E 100 mi herë leje primit, që unë u fono u bosh me t'le. Pa tim falim, pa tim falim, që të qaga brunë në hejtë. Jo. Se jam la pa zëmë, ka thonë vetë nuk s'ke e djallë. Ostaj, mos luj, mos luj. Ullu të ashti, takëzosh shpin me qirë. Kalamojt një pambeza dhe nusën kujdes. Nusën me kujdes. Po pra, hajde. Se o djeti shkodur ka ufa fut kjera me kujdes. E një katak. Shumë burë, perfekt. Po ti me mësime, një shumë ndirë, kjo është dhoma se kjo. Kjo është dhoma e, dhoma në të madhënis kjo. Poj, kërshit e dhe djani. Me djani, të një bashkë në gjyshën, dhe unë të gjyshën të djani. Po të bëjmë po të gjeveran dhe në gjithë familje. Nga kërë të arrinë, po të gjithë familje një foto, dhe... Edhe nusja shpisë. Hajde. Afrohet. Hajde, rinjë një shkallë më lartë, se unë jam i vjatë shumë.
Ah, është të afro diku, afro. Po, edhe se feri. Afroj në babë. Edhe kalamaj. Ore, ose fer po ka drita këta, ka drita këta. Ka drita dekorativ. Hajde, afro. Hajde më të. Ti më dash se ai do të bëjë më. Jo, po fazeni se feri mo. Ai mirë. Se po zot se feri nuk kuptohet ku jemi, kush jemi. Hajde. Aty vrojë, pastaj sa lart mund të çojmë. Stop, stop. Nuk di. Mirë, mirë. Hajde. Shumë faleminderit. Takzoni, takzoni. Seferi i imam do vitë të takoj vetë. Do vitë të takoj. Ai është për parlament. Po shega, ai shega për parlament. Atë të kisha në opozitën, nuk kishte rrëfuar 7 herë dhënë. Hajde. Nazëmi. Nadhën e mirë. Po që a ishte i këtë gjurë. Ha? Po. I shyrë së kemi këte në opozitë, këtë në kështë hudhë, kështë të herë. Ua, që a personajë. Gjigant. Këtë gjurë po dhe një pak vërëme në kryetarën, po këtë gjurë. Gjigant. Monument kulture. Qafte, a ishte kompjuter në tru. Hajde, theo. Nadën, nadën.